Në kohën e gënjeshtrave universale, të thuash të vërtetën është një akt revolucionar. Është kjo shprehje e George Orwellit, novelistit që frymëzon piktorin Avni Delvina në punën e tij dhe shoqëron çeljen e 46 tablove, të cilat kanë në qendër veprimet dhe ndikimet social-politike të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, në Muzeun Historik Kombëtar. Delvina të vërtetën e tij e sjell nëpërmjet mjeteve të ndryshme artistike. Piktori nëpërmjet fotomontazhit, të cilin e pasuron me linja grafike, i jep veprës një personalitet artistik duke përcjell emocionet e kartëdashësit. Për Report TV, Avni Delvina tregon arsyet se pse zgjodhi që në qendër të kësaj ekspozite të jetë figura e Donald Trump. Përveç simpatisë time personale që kam pasur për republikanët amerikan, duke nisur që ka George Bush, i ati i tij, dhe deri tek Donald Trump, në këtë rast ajo që skatoi tek unë idenë e kësaj ekspozite ishte organizimi i orkestruar i shtypit botëror mbas fitores së Donald Trump. Kjo lloj ndjesie, kjo lloj doze e përditshme, e përorshme, sigurisht tek unë lindi një lloj në thonjza, domethënë thash, unë do të vë diçka kundër këtij orkestrimi të organizuar. Kuratori i ekspozitës Ardian Devolli konsideron veprat e kësaj ekspozite shumë të bukura. Për të, tablot si dështimi i Nostradamusit, impresione amerikane, forca e Trump në financë, barka e Noes, i vetmi kundër të gjithve, ftohtë në Tiranë, muzika ka ndryshuar, Hollywoodi kundër Trump, Michelangelo pikturon ushtrinë e Kosovës, mbase një Karl Marx i shekullit 21, trishtuar, dhe shumë të tjera kanë në qendër simbolikën, alegorinë dhe paradoksin. Ky është një lloj i ri arti, midis gazetarisë, reportazhit, por të sintetizuar dhe të sinkronizuar në vepra arti. Këto janë vepra të cilat ka shumë rëndësi subjekti. Avni Delvina rrith nga një familje me tradita historike dhe patriotike. Për këtë, ai ne tregon se ndonë se është larguar para 30 vitesh në Itali, lidhjet me Shqiprinë janë shumë të forta. Pria është e përditshmja ime. Ekspozita do të qëndroj hapur në Muzeun Historik Kombëtar deri në datë 23 shkurt.